Të veç vetëm jetoj. Qysh po jeton pastaj vetë? Pa e qysh, as kom rrogë, as kom penzi, as kom social, veç shokë të shtë. Do me thonë, as në tadër, s'e ki kërka? Ja. Me kanë jeton këtë? Veç vetëm. Vetë? Veç vetëm. S'e ki kërkan? Kërkan. Para një vit e gjysme, ku je konë? Para se me konë kështë Në Shkup. Në Shkup? Ku në Poderi për na? Po. Përshëndetje të dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit, fillimisht kërkoj ndjesë për syzet. Jemi në fshatin Llapashticë, komuna e Podujevës. Kemi ardhur me e vizitu një person i cili jeton i vetëm. Po shkojmë po ja hapim derën, po shohim qysh e ka gjendjen, po e ndihmojmë edhe po shpresojmë që s'kemi me harru. Hajde. Mirëmëngjes. Hajde bëjnë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si je? Për zëllën. A je mirë? Si je? Ça po ban? Që, rahat. Qysh po kalon? Mirë, be. Kena dalë me të vizitu pak. Shumë faleminderit. Qysh e ki emnin? Imer Hakiqi. Imer Hakiqi. Sa vjet i ki Imer? I kom 65, 6. 65. A ke dalë penzion, a jo? Jo, hala, nashta sivjet më më rrisit. Sivjet. Me kanë jeton këtë? Veç vetëm. Vet. Veç vet. S'e ki kërkan? Kërkan, hiç. A ki grua, a ki fëmi? Kum pasë në Kroaci. Aha. Më kanë kthy, edhe të në Kosovë jesë së martu. A jo? A je në kontakt, a jo? Me fëmi jam në kontakt. Aha. Me tonë jam në kontakt, veç një shok, mos ka të jetë. Po, ku janë ata në Kroaci? Në Zagreb. Në Zagreb. Do me thonë vetë po jeton. Këtë veç vetëm jetoj. Qysh po jeton pastaj me? Pa e qysh, as kom rrogë, as kom penzi, as kom social, veç shokë të shtë. Do me thonë, as në tadër s'e ki kërka? Ja, shokë më kanë maru që shpi. Apo kur ta kanë maru? E, para një vjet e gjysë, dikun që dja i ka dy vjet, Aha. Bunarë një shoqatë ma ka qelë kryetare i komunës. Po. Shpëtim Bulliqi që e falenderoj. A po mundesh me dalë, a jo? Pa jo, pa s'më lonë, për unë i sëra i shok, në qëto më ndihmojnë, kam shok që Po. Edhe, të më ndihmojnë ka pak, që që të kum, e kum pasë atje në Llap, po, më do më largu për aty, të s'kesha ku rritë ashtë të bashë, që të, po jetojmë ka pak. Qa ke punu atje në Kroaci? Po ty ne si krejt shqiptar me kram, me kaci, na shkollë s'kena pas atër. Po s'ke pas nevojë kur që më punë, me krampe, me kaci, po kena po. Ke pas gjithçka, tash jo, me, mo, punës në e vonë. Që të sallan e pas ke edhe dhomën, a? Po, shosh, ma kanë ditë, banë, krejt të shës një janë kanë. Po. Apo ki shpenzime, apo mundesh mi përtaku, a jo? Paj. Ha? Po i da, mundi s'po dëroj, për këtë të na ka pak pasishën. Po. Që jo, mos më konë shoqënia, isha edhe për bukë isha ikë. Po, ja. Për di me qysh e kalu, Imer? Vallai. A ke pas dru, a ke pas me qa përnzesh? Kam pas dru. Kam edhe që atje pak, që atje, kam e njaj 2 metra. Po bojnë, ka pak i bojnë. Po. Ka një gjendje të mire, s'më lonë kur. Ai Zoti shpërbleftë edhe shok që ta pasa nimu pak. Shumë, jo pak edhe jo për shumë se ta na mi kanë i di këtë. Na. Shumë edhe kryetar më kanë, edhe për bunar edhe për shtëpi më ka që do pare. Po. Po më shumë. E para një vit e gjysmë ku je kon? Para se me kon kështë shtëpi. Në Shkup. Në Shkup? Ku në Poderi po na? Po. Apo? Aty. E që kam një pjesë tame. Po. Po një dashje paske bo, mirë paske bo. Vetë e ke punua? Vetë, vetë. Po edhe që i kohën, që të... Që të... Na, në që mi. Ushqim apo ki me hangër me pija? Po, ka pak. Ka pak. Këto në ka pak. Po që vetëm jam në një po. zi një ditë për 3-4 ditë. E, di si që. E për që e ki nevojë më të madhe me? Ka pak që shtë në ushqim, në diçka. Ilaçe, përdorësh të diçka, jo? Ilaçe, po, po, i kam pa parë dhe nuk përdorë këqija, për tension në për të, e kam një shok që ka barnatore në bedi. Unë pa parë e kam gjithat. Mani, shumë mirë. Zoti është shpërbleftë ato. A më në sta më në qelë një merë? Qëtu i ki prej mërgimtarëve? Zoti është shpërbleftë ty, edhe mërgimtarët, e gjithë atyne që i ka ranë mene, shumë, shumë, shumë faleminderit. Edhe gjana është e mundet këna ble, e inshallah s'këna me të harru tani. Zoti ju shpërbleftë. Amin. A kini numër telefoni me na dhonë? Po, që ato se se di për me. Po, që ja u japim njerëzve. Edhe tani... Nuk ka fshi truni atje. Heq mos tani, pa marak. Dashur njerëz mirë, ata që dojnë me ndihmu bacën Imer, është 65 vjeçar, mi po ende nuk ka as penzion. Numri telefon, as social, as nuk ka as një të ardhur prej përpos shokëve që e ndihmojnë. Numri i telefonit është 043 867 301. Është në Llapashticë. Epër. Në Llapashticë të Epërme komuna e Podujevës. Ju ftoj me e ndihmu kush don. Kem pak mena, kallzoja qysh ta kam marrë kështu shtëpinë. Unë po i afroj ushqimet e këtu. Që që kjo saloni, Që na jasi. Banjë. Një shok komplet më mbaru ato. Kjo është.